Teksa ka bërë betimin, Vangjush Dako ka filluar sot mandatin e ditë të tretë në krye të bashkisë Durrësit. Në këtë mënyrë janë konstituar edhe organet e reja të qeverisës vendore në Durrës të dalë nga zgjedhjet e 21 qershorit. Në praninë e ministrit për çështjet vendore Bledi Çuçi, mazhoranca privatizoi të gjitha strukturat e këshillit bashkiak dhe atit të qarkut. Mbledhja e parë e këshillit bashkiak të Durrësit për arsye akomodimi të numrit të shtuar të këshilltarëve u zhvillua në sallën e mbledhjeve të këshillit të qarkut. Tani këshilli bashkiak i Durrësit pas ndarjes së re territoriale ka 51 anëtar nga 45 që kishte më parë. Të pranishëm gjatë këtij procesi konstituimi ishin edhe ministrat Bledi Çuçi dhe Blendi Klosi, si dhe deputet të qarkut të Durrësit. Pas leximit të formulës së betimit, Dako mori zyrtarisht detyrën për mandatin e ardhshëm 4 vjeçar. Një metropol, një qytet të cilit duhet i shërbejmë tashmë 300.000 banorë, të cilit kërkojmë shërbime nga ana jonë, dhe unë ju garantoj që do të vazhdojmë, të mbështesim dhe të shërbejmë qytetarëve nga ishmi deri tek proja e gajit, duke i shërbyer, duke mos i dalluar dhe i ndarë ata nga bindjet partiake, po për ne qytetarët janë të gjithë njëjtë, janë të gjithë barabartë dhe meritojnë shërbimin. Në këtë mbledhje të parë, Këshilli Bashkiak zgjodhi edhe organet e veta drejtuese, proces ky që zbuloi edhe boshllëqet politike në këtë këshill. Opozita e përbërë nga Partia Demokratike dhe Partia Republikane nuk propozoi kandidat për postin e kryetarit dhe të nënkryetarit, duke bërë që kandidatet e opozitës të zgjidheshin pa kundërshtuar në garë. Gjithsesi, për arsye ligjore, votimi u krye dhe kryetari i Këshillit Bashkiak me 36 vota pro dhe 15 kundër u zgjodh Alban Ramohitaj, ndërkohë që nënkryetar me 35 vota pro dhe 15 kundër u zgjodh Artur Bujari. Në emër të grupit të këshilltarëve të Partisë Demokratike, Armand Teliti ka shpjeguar qëndrimin e opozitës. Në fjalën e tij, ai theksoi faktin se Këshilli Bashkiak është vazhdim i atij procesi zgjedhor të manipuluar dhe kërkesa e opozitës ishte që në këtë 4 vjeçar pune të zbatohet parimi moralitetit për çdo vendim që do të merret në këtë këshill. Përdorimi masiv i parave për vlerën e votës i shënuar ky në raportet ndërkombëtare. Të gjitha këto bëjnë që të kemi një proces zgjedhor që ka vulën e turshme të manipulimit. Në këto kushte nuk mund të ta konceptojmë këtë si një procedurë normale dhe sikur nuk ka ndodhur asgjë. Po t'i shtojmë kësaj dhe faktin që këtu në këtë këshill nuk ka asnjë minimum tolerance, por gjithçka i drejtohet kartonit, edhe tani në propozimin e nënkryetarëve të Qytetit Bashkiak, nënkryetarët e Qytetit Bashkiak nuk ka asnjë tentativë nga ana e mazhorancës për të bashkëqeverisur në këtë këshill. Atëherë ne jemi të detyruar të mos propozojmë askënd në këtë këshill. Shtëpitë e banorëve në rrugën e Kreshnikëve në Shkozet janë mbuluar me njoftimet e shitjeve. E gjithë kjo situatë ka ardhur si pasojë e mungesës e investimeve në infrastrukturën e kësaj zone. Banorët shprehen të shqetësuar dhe kërkojnë ndërhyrje të menjëhershme nga institucionet, sepse ata nuk mund të jetojnë më në këtë gjendje. Si pasojë e jo prezencës së institucioneve, e vetmja shpresë për ta është që këtë rrugë ta asfaltojnë me shpenzimet e tyre. Situata siç e shikoni vetë. Rruga është betar, ne kemi 20 vjetë këtu, nuk shofim asin loj investime, takset i pagujmë në regullt, u jam i familje që paga shumë, paguaj 400.000 lek për shpenzim familjar, fut 20% të veshejtho, 100.000 lek që pagujmë muaj për shtete, as i gjithë zbatë. Situata shive vetë, ja, vërde, shive qam qa pluni gjallë tu, jena rritë tu, ka 50 vjetë që jetoj këtu, shive fusha më të jeshtë në rruve minë. Problem si gjithmonë, gjithmonë. Sa bëhet votimet, dhe rregullojmë. Marrin votimet, s'ka, s'bëhet punë fare këtu. Asnjëherë, asnjëherë. Shifni vetëm, s'ka çfarë më fol më. Ne rradh të parë herë i kërkojmë kryetarit bashkisë vit na sistemoj rrugën. Por 200 metra rrugë nuk është ngjeni me rrugullu. Në qoftë se ai nuk ka fond, me rrugullu vjen vetë lagja e rrugullon. Ai vit rrugulloj ku të bëhet piketimi rrugës, dum kanalizime, dum rrugët na e shtroj, dum se përna hymë me nërë mutënët ke shpia mrena, se ujti me qizme dalim gjithë kohës, tani që të bëjmë ne lagja, ku të shkojmë, ose ku të drejtohëm që të vitë në e sistemën këtë rrugë. Kjo është dimër verë, ujë sirë, po, natën skaluat, plus linjat janë shumë dobla njërzit,
u bjen ako ka 2 arë natën. Kanalizime nuk ka fare. Gjatë verës, ata i shoqëron pluhuri, ndërsa gjatë dimrit, balta. Problemi mungesës e asfaltit në këtë zonë, i shtohet dhe problemi amortizimit të kanalizimeve, që bën që gjatë muajve të dimrit, reshit e shiu të përmbytin jo vetëm rrugën, por edhe shtëpit e banorve. Tregu i fruta perimeve dhe i pulmetit në qytetin Elbasanit pothuajse është i zbrazur nga tregtarët. Banakët e tyre kanë ditë që qëndrojnë bosh ose janë të mbuluar nga arka dhe mbeturina të ndryshme. E njëjta gjendje paraqitet edhe në tregun e pulmetit. Tregtarët shprehen se ka rënë në mënyrë të habitshme fuqia blerëse, edhe ata që janë përditë në punë tregtojnë me shpresën se mund të fitojnë diçka për të nxjerrë bukën e gojës. Pamjet të tilla të boshatisjes së banakëve këto tregje nuk i kanë njohur vite më parë, kështu që kjo rënje nuk ka lidhje me pushimet, po me krizën ekonomike. Nga rënja fuqisë blerëse, tregtarët kanë braktisur vendet e tyre të punës. Ka rënë për gjithë, nuk ka punë shumë, ka rënë. Po qaj ba, ti urinë i gjithë ditë në gohë, për qitë? Në djerë i bukë në gojës, sa për bukë, ku të vendë? Kri në rrugë, ajë djerë, sa në djerë në bukë, në ajë. Punë tjetë të skemi, ku të vendë? Nuk ka punë se nuk ka në vizinë të katë. Tregtarët thonë se dhe pse janë të rregullt në pagesën e taksave të bashkisë, janë qytetarët ata që i kanë braktisur. Edhe kur hynë në këtë tregje, qytetarët vinë pyesin për çmimet dhe më pas ikin. Edhe ata klientë që blejnë janë të kursyer përballë çmimeve. Rënja e fuqisë blerëse në tregjet e Elbasanit e ka burimin e saj tek papunësia që ka ky qytet dhe tek kriza ekonomike. Tekstet e reja shkollore do të jenë me alternativë, por ndryshe nga vitet e kaluara do të jenë vetëm 3 tekste dhe jo një numër i pakufizuar. Sipas ndryshimit të ligjit për arsimin parauniversitar, Ministria e Arsimit ngrit një komision i cili përzgjodhi librat e rinj për klasën e parë deri në të qashtën, nëpërmjet një formule ku komisioni nuk e dinte se kujt e autori apo shtëpia botuese ishte libri. Komisioni vlerësoi me pik çdo tekst që u dorëzua nga shtëpitë botuese dhe më pas u përcaktuan librat fitues. Duke u bazuar te udhëzimi ministres së arsimit Lindita Nikola, u publikuan 10 tekstet shkollore, të cilat do të shpëndahen në shkolla. Do të jenë mësuesit ata të cilët do të përzgjedhin një nga tekstet që do shitet më pas në nxënësve. Shkrimi historiku të shërbimit pyjor për qarkun e Elbasanit ka qenë një dëshirë e këndshme autorit Hasan Deliu me profesion inxhinier pyesh. Brezat të tërë kuadrosh dhe punonjësish kontribuan me përkushtim gati 100 vjet për shërbimin pyjor. Për shkrimin e këtij historiku, autori ka patur si model profesorin e nderuar Vezir Muharremi dhe 80% e të dhënave të këtij libri janë siguruar prej tij. Për inxhinierët dhe specialistët e shërbimit pyjor, ky libër përveç historikut mbart edhe mjaft vlera teknike në profesionin e tyre. Ky libër Pyjet dhe shërbimi pyjor pasqyron punën, djeshtën dhe mundin e qindra e qindra specialistëve dhe jo specialistëve pyjeve që kanë punuar dhe kontribuar për shërbimin pyjor në rrethin, por edhe në qarkun e Elbasanit në varfëri të pozicionit që kanë patur. Është fruti një pune disa vjeçare në ana ime për të pasqyruar këtë djeshtë dhe këtë mundin. Nga ky libër mund përfitojnë të gjithë specialistët e pyjeve, jo vetëm se shohin historinë dhe zhvillimin e pyjeve në vite, por këtu ka dhënë dokumentuara që lidhen me pasurinë pyjore, me ndryshimet që ajo ka pasur herë pas here, me matjet ose mbashtrimin e pyjeve që janë bënë në vite, që nga viti 1912 janë të dhënat e naj sa janë mund dinën, kuptohet për vitet më të parshme, edhe ecurinë e tyre deri në vitin 2012. Është dokumentuar në bazë dokumentave që janë në drejtërinë e shërbimit pyjor Elbasan, po në zyrat e tjera. Ndodh për herë të parë në shërbim të punës së specialistëve të shërbimit pyjor të botohet një libër i tillë. Me keqardhje autori konstaton se ajo që duhet vlerësuar më shumë për këtë shërbim nuk po vlerësohet siç duhet, pasi mungojnë arkivat dhe të dhënat statistikore. Promovimi i prodhimeve lokale, veçanërisht i atyre prodhimeve për të cilat rajoni i Puljas është i njohur edhe jashtë Italisë, ishte qëllimi i kryesor i organizimit të panajirit të Verës dhe Vajit të Ullirit. Panajiri ka tërhequr prodhuesit më të njohur të Verës dhe Vajit të Ullirit nga e gjithë krahina e Puljas,
pasi pritet të jetë edhe një nxitje e fort për agroturizmin. Që disa vite tashmë, agroturizmi ka treguar rritje, pavarësisht krizës në të cilën është përfshirë Italia. Kjo ka sjell edhe rritjen e vëmendjes në këtij sektori për të shfrytzuar në maksimum potencialin që ai ka. Njëkohësisht duke përdorur turizmin, kantinat e shumta të verës dhe të përpunimit të ullirit duan të përhapin prodhimet e tyre në tregjet e tjera evropiane. Për më tepër, mjaft prej këtyre kantinave kanë investuar për të shndërruar ato në qendra të vërteta të akomodimit të turistëve. Panairi i verës dhe i vajit të ullirit ka marrë mbështetjen e shoqatave të ndryshme të biznesit, të mjaft operatorëve turistik, si edhe të institucioneve të pushtetit vendor. Pavarësisht se është hera parë që një panajir i tillë hapet në Bari, organizatorët janë shprehur të sigurt se ai do të krijojë traditën e vet të promovimit të prodhimeve lokale puljeze. Pas 5 javësh, bursa e Athinës ka hapur dyert dhe menjëherë ka rënë në sy se ku qëndron ekonomia greke përballë fluksit të kapitaleve vendase dhe të huaja. Qeveria greke për të shmangur zhvlerësimin total të ekonomisë së vet për shkak të mungesës e likuiditetit që bizneset dhe bankat kishin, vendosi mbylljen e përkohshme të tregjeve financiare dhe të letrave me vlerë. Por tani, pas rënies dakord me Bashkimin Evropian për një program të ri shpëtimi, i cili parashikon injektimin për gjatë 3 viteve të ardhshme të një kredije për afro 86 miliard euro, bursa e Athinës hapi dyert. Por pamja që ofronte sot bursa nuk i gjante as pak gjendjes në cilën ajo ishte kur u mbyll. Lë pastaj bursave në vendet e tjera evropiane apo edhe më gjerë. Ndërkohë sa po ndezën kompjuterat dhe aksionet e kompanive greke u përballën me tregun, çmimi i tyre ra më një herë me të paktën 30%. Më të goditurat ishin aksionet e bankave greke, të cilat sot janë në ditën e tyre më të keqe. Mungesa e plotë e likuiditetit ka bërë që ato të kthehen thjesht në sportele të kryerjes së pagesave, duke mos qenë në gjendje të kreditojnë ekonominë e vendit për të nxitur daljen e saj nga kriza. Sa po është hapur bursa, janë publikuar edhe të dhënat e para të prognozës për të ardhmen ekonomike të Greqisë. Fondi Monetar Ndërkombëtar ka paralajmëruar kohë të vështira, pasi ekonomia gjatë pjesës së mbetur të vitit do të vazhdojë të zvoglohet me 3-4%. Parashikimet janë që nëse reformat ofrojnë rezultatet e pritshme, vitin e ardhshëm Greqia të përjetojë një lloj qëndrueshmërie, ndërkohë që është ende herët për të folur për rritje.